Unë s'kisha dhonë mendim personal për këtë punë, mendoj që koha i tregon të gjitha. Po i zhdojsh me dhonë, nëse ka të shumë vota në vetë vendose, a i shko një potencial për LDK-n rikëthimi mund që misaj mas 2 vjetë të themi? Unë kam bindjen edhe në atë kohë dhe sot që elektorati LDK-s dhe njerës që kanë përfaqësu vërtet vlerat e rrugovizmit janë shkel dhe janë trahtuar rënd për kësaj presidenti. Edhe prandaj menoj kushdo që e njën vjetin sot rrugovist dhe ka njën vjetin dje, do t'ishte edhe më e rënd për të nëse ja këthejmë edhe njëherë LDK-s vjus osmanë. Edhe një pyetje. Por janë qështje cilat me kohën diskutohen e sharohen, menimi im personal është që unë menoj kështu, jo vetëm politikë për dhe njët, është një shprejë, thot njëherë i thyër, gjithmonë i thyër. Njëherë që thejet njëherë, prejtë që thejet e herën e dytë, e trejtë, e katërët, e pesë. Në prandaj është shkollë për, jo veç për LDK, në mënoj përse zlëm parti politike. A dikur që mësohet me inru dyrt e partive politike, inërën për të lashe, prandaj nuk është mirë që partit serioze, si që është LDK, të bëj gabime të tillë. Zotë Selmana, jo sa keni qenë zëvendës kryeministër, jo keni pasë përplasje të vazhdueshme me zonjën Osmani? Jo, s'kam pasë përplasje. Jo, vetëm një herë më ka ndalë fjalën pa drejt, pa arsye, dhe unë jam detyruar. Sa kam qenë zëvendës kryeministër, s'kam pasë kurfar pune me të, vetëm sa kam qenë deputet, kam qenë tu fol, i ka ardhur anë që po e kritikoj vetë vendosin, më ka ndalë fjalën pa asnjë arsye. Unë kurrë s'kam pasë problem me Vesa Osmanin, për ndrysh, për kundra zi, kam pas raport shumë miqësor para se të del nga LDK-ja, po veprimet e saj politike kundër LDK-s, për mua atëherë, sot dhe gjithmonë, kanë me qenë të pa pranush. A i vjen kjo që rikthimi i saj LDK nënkupton daljen e ju nga LDK-ja? Jo, s'ka kush që më qëtë mu për shpijës teme. Jo, vinë tjerë, gravitojnë, mund, shkojnë, daljen, unë LDK-në shësit vetë më në shpijë, politike timen, po unë e shëvërte të ashtu. Jo si Vesa Osmanin që ka bastonë dikur unë, nëse dalë për LDK-s nuk mjerë me politikë dhe ka shku dikun tjetër. Unë e them seriozisht, angazhimi jemi vetëm njëtën politike gjatë jetës time, atë sa kam ymër, është vetëm LDK-ja. Nëse vendosim mas më marë me parti politike, nuk i du fort aventurat, nuk i du fort ekskurzionet, se të unë kam bindjen që njëre angazhohet politikë për disa parime, për që një ideologjia një partije politike, disa parime, njerëzi që përfaqësojnë ato, dhe shkon dikun. Nëse s'pëlqejnë ato, del krejtë e lenë, për me shku, të oponentët e tu, atëherë më nuk është qëllime, nuk është qëllime, baza atyre që është pragmatike në kuptimin e besimit të vlerave që përfaqëson dikush. Jo, ki qëllime personale. Do në me rahatu vetin, se ki problem, ose është mi moza kusari që skalon parti politike pa gravitu. Janë veprime tyre, cilat unë nuk i takoj ati modeli. Unë mendoj që LDK-ja si parti edhe me vlera shumë kështë.